Unë si çdo fund viti gjej me vend me kanë këtu. Më shumë në një formë solidariteti edhe mbështetje, edhe ndihmë, edhe morale, po edhe me thënë faleminderit të gjithëve ju që punoni. E mi gjitha dhe mi uru fëmijëve tonë gëzuar vitin e ri, gëzuar festat, edhe me besim edhe me shpresë edhe me lutje, që ju të rriteni të shëndetshëm, të mirë, të shkoni në shkollë, edhe të jeni pjesë e jone ashtu sikur se jeni, me tonë vëmendjen që sidomos mësuesit edhe edukatorët kanë për ju, por dhe me dëshirën e mirë që ju të rriteni e të bëheni pjesë e rëndësishme e këtij qyteti. Unë disa i njof, disa të tjerë nuk i njof. Jam shumë e kënaqën që do të kemë mundësinë që të diskutojmë ata që janë të rinj në këtë qenër për me diskutu për ata që kanë dëshira edhe aspirojnë në rritjen e tyne. Në këtë fund viti, unë mendoj që do duhet me menu pak se ka keni vështirë për të gjithë fëmijët, ka keni vështirë për të gjitha familjet, ka keni vështirë për mësuesit, ka keni vështirë për edukatorët, por na duhet me pa përpara. Edhe me pa përpara do të më thanë që gjithmonë ka një pozitivitet në jetë, gjithmonë ka një mundësi në jetë. Edhe duke u rritni, jo vetëm mësojmë edhe integrohena, por bëjmë shumë që me fitullë disa aftësi që Zoti na i ka dhënë, por që ne përmes edukimit mundemi na mi perfeksionojmë. Unë sot marr pjesë me kënaqësi në një ditë fund viti, me urimet më të mira për të gjithë ju, edhe me shpresën edhe me besimin që viti tjetër do të jetë një vit i mirë për gjithë. Si zakonisht, dhe si për çdo vit, edhe si mjes fund mungonte me nesh kryetaria e Bashkisë Zonja Voltana Ademi. E falenderojmë për kujdesin dhe për vëmendjen që ajo i kushton ju, megjithëse ka qenë shumë ngarkuar këtë periudhë, por sot e vërtetoj edhe njëherë sa dëshamirëse është me ne të gjithë me ju, fëmijëve. Ne ka ardhur ditë vështira kur mes jush, kur s'kemi festuar, por kemi i munduar të punojmë. Në momentet një pjesë e mirë e stafit e mban mend. Po dhe sot në ditë festi dhe s'mund mungon dhe mes nesh. E falenderojmë shumë, ju uroj një vit mbar në punën e saj dhe asaj dhe gjithë stafit. Desha të juroj gjithëve gëzuar festat dhe shpresoj që të jetë një vit sa më i mirë, sa më me pak probleme, me situata të vështira dhe shpresoj që gjithë me sa kena kalu, të jetë një vit sa më i mirë dhe të mos harrojmë që jeta vazhdon pavarësisht pengesave, vështirësisë që hasim. Dhe juroj gëzuar festat, një vit sa më i mirë, më i shëndetshëm, kena gjithë mirë. Faleminderit.